Mirë mëngjesit, dashur shikues, është kënaqësi të shihemi edhe këtë mëngjes të së mardhës së bashku në rubrikën Çneta, ku si çdo herë tjetër trajtojmë tema të ndryshme rreth shëndetësisë. E një ndër temat që do ta trajtojmë sot është e rëndësia të ushqyerit shëndetshëm gjatë shtatzanisë. Për këtë kemi të ftuar doktorishën nga Spitali Amerikan, Bleta Smiley Vitia, e cila është ginekologe. Mirë se keni ardhur, doktoresh. Mirë se u gjeta. Po uroj që jeni mirë. Mirë, faleminderit. Sot po flasim për një temë mjaft rëndësishme, pra të ushqyerit të shëndetshëm gjatë shtatzanisë. Pak a shumë gjithë e dimë se sa është e rëndësishme pra të hëm, të pim mirë në mënyrë që edhe të zhvillohet bebeja ashtu siç duhet. Mirë, pa mund na tregoni se cilat janë ndoshta ato kalorit e duhura që duhet të merren në shtatzani. Kjo është një temë mjaft e qëllume dhe gjithashtu është një temë shumë e diskutueshme këtë muajin e fundit, ku të gjithë jemi në muajin e shenjtë të Ramazanit. Gjithë dëshirojmë të dimë se cilat janë nevojat ditore që duhet të ketë një njeri, në këtë rast edhe një njeri, në këtë rast një grua cila është shtatzan. Gjatë 9 muajit të shtatzanisë shumë është me rëndësi ushqimi i rregullt, ushqimi i shëndetshëm në mënyrë që së pari gruaja që është shtatzan të ketë një shtatzani të mbarë dhe të mirë, të ketë një shëndet të plotë, të ndihet mirë, të ketë energji të vazhdojë gjithë ditën dhe gjithashtu të ketë edhe një zhvillim të mirë të foshnjës brenda saj. Kalorit të cilat janë të nevojshme brenda një dite së mvaret nga pesha trupore që ka një grua, mvaret nga gjatësia, nga mosha që ka dhe nga aktiviteti që ajo e posedon gjatë gjithë ditës. Në qofë se një grua është mjaft aktive, asaj një vëjitit një sasi më e madhe e kalorive që duhet të konsumoj. Mirë po, që ka duhet të di që në shtatzani, pavarësisht se sa kalori ka marrë ajo para se me qenë shtatzan, në shtatzani duhet të shtohen ato kalori, për shkak se tash energjia që ajo duhet të konsumoj është më e madhe se sa më herët. Duhet 300 kalori më shumë t'i shtoj ajo në ushqimin e saj. Mirë po, qka është me rëndësi të dihet për një grua shtatzan është se si të konsumohet, se qka të konsumohet më shumë e qka të konsumohet më pak gjatë një shtatzanie dhe në cilat periuda kohore rritet më shpejt beba, ka nevoj më shumë për energji, këto janë më rëndësi. Konsumimi i sakt i proteinave në shtatzanie është shumë i rëndësishëm në ndërtimin e trupit të gruas dhe gjithashtu edhe në zhvillimin e fëmijës. Gjithashtu, marja e sasisë konsiderueshme të yndyrnave është me rëndësi, të mos të prohet, por të merret dhe të dihet sakt se cilat ushqime përmbajnë të ashtu quajturët yndyra të mira. Është me rëndësi edhe konsumimi i sakt i karbohidrateve apo në gjuhën e popullit që ne quajmë edhe sheqernat. Të mos të prohet, por mos të mungohet prezenca atyre në organizëm. Gjithashtu është me rëndësi marja e suplementeve, vitaminave, mineraleve, gjitha këto janë të rëndësishme për zhvillimin e fëmijës dhe mbarvajtjes së shtatzanisë. Në 3 mujorin e partë të shtatzanisë është shumë rëndësi marja e sasisë së konsiderueshme të acidit folik. Ne mjekët, ne ginekologët e shënojmë atë shumë shpesh si suplement shtesë duke menduar që gruaja nuk do të merë atë me ushqim në sasi të konsiderueshme. Acidi folik është shumë rëndësi për zhvillimin e tubit neural të bebet. Nëse duhet të përkthejmë në gjuhë popullore, është shumë rëndësi zhvillimi sistemit nervor qendror të beba. Mungesa e acidit folik të 3 mujori i parë në shumë të në rasteve ka rezultuar edhe me defekte të tubit neural dhe si pasoj fëmija ka pas mandejnë të armen edhe probleme me sistemi në vorë shëndror. Ushqimet të cilat janë të nevojshme që të shtohen për në 3 mujorin e par që janë të pasura me acid folik janë ushqimet që ne i quajmë ushqimet e gjelbërta, sallatat e gjelbërta, mandej edhe arore të ndryshme të cilat i kemi në ambientin ku jetojmë dhe duhet i konsumojmë ato në sasi të konsiderueshme, por edhe të shtojmë si suplement acidin folik shtes që miret me rregull, edhe fillohet edhe para se të ngjelem shtatzan. Këto janë disa në përgjithësi sa i përket nutricionit në shtatzani. I përbëndet pak edhe proteinat se sa të rëndësishme janë që të mire në gjatë kësaj periude.
Cilat janë ato ushqimet që përmbajnë proteinat që do të rekomandonit? Të gjitha ushqimet kanë një sasi të proteinave, një sasi të yndyrnave, një sasi të karbohidrateve, por ato që kanë proteina më shumë edhe që ne i gjindem në mesin tonë. Së shumë e rëndësi të konsumohen ushqime të cilat janë në mesin tonë, jo të kërkohet ushqime të cilat janë nga vendet më të largëta dhe të kemi vështirësi të gjejmë ato në treg. Fasulet janë shumë e rëndësi, mishi, mishi kuq, mishi pules, mishi, në këtë rast mishi kuq, mishi viqit, të konsumohen në proporcion të rregull, të mësojnë në baza ditore, një racion ditor është mëse i nevojshëm të miret, për mësë të themi çdo ditë. Këto janë disa ushqime të cilat janë me rëndësi sa i përket. Gjithashtu dhe duhet të ceket edhe te vezët, se e harova që është shumë e rëndësishme dhe shumë e shpesht, sidomos është pjesë përbërëse e mëngjeseve tona, më vezët kanë sasi të konsiderueshme të proteinave dhe gjithashtu kanë sasi të konsiderueshme të yndyrave të hekurit që është shumë e rëndësishme për zhvillimin e fetusit. Unë desha të pyes bash për karbohidratet. Cilat janë këto ushqime që i rekomandoni ju që janë më të shëndetshme? Karbohidratet janë në pjesë shumë e shpeshte e truizave të familjeve të shqiptarëve. Për shembull, mund t'i gjejmë tek buka e bardhë, mund buka e zezë, mund t'i gjejmë te pastat te që ne i konsumojmë shumë shpesh, te gjitha brumrat që ne i konsumojmë. Pastaj karbohidratet të cilat janë më të shëndetshme janë tek drithrat, të cilat tash në kohët e sotit përdoren shumë nga të rinjt dhe kanë gjetë përdorim më të gjerë të gjithë të rinjt. Jam vendisur që drithrat kanë karbohidrate të mira, të cilat ju shërbejnë shumë mirë metabolizmit të trive. Në tërkaq, një prej gjërave më të rëndësishme, e sidomos që shpesh herë mu ma thonë doktorët sa herë kam në intervistë, është që një person të pi mjaftueshëm ujë, të jetë gjatë tërkohës i hidratuar trupi. A vlen kjo e njëjta për shtazënat? Pra, duhet të rritet edhe sasia ujit një lloj si sasia ushqimit? Pra, cili është roli e pirjes ujit? Pa tjetër, as një ushqim, as një vler ushqyse të cilën e përmendëm deri tani nuk do të kishte vlerë ma shumë se sa pirja e ujit ose pirja e ujit në sasi të konsiderueshme. Normal që me asë njërën nga ushqime që i përmenda më heret, asë me ujë nuk duhet të teprohet, mirë poshtë një sasi e konsiderueshme, një litër e gjysë deri në 2 litra në ditë që duhet të konsumoj një grua shtatzën në mënyrë që të organizmi soj, metabolizmi soj të funksionoj në mënyrë sa më të regullt. Kjo është shumë e rëndësi edhe është një farë mënyre e mandatore ose detyrueshme për një grua shtatzën në mënyrë që të ketë një shtatzani më të shëndetshme. Çdo mungesë ujit qën në dehidrim, dehidrimi qën simptomat të tjera, lodhje, plokshti të cilat ndikojnë në mbarvojtjen e shtatzanis. Ne duhet të cekim që shumë është më rëndësishme në cilin 3 mujor po flasim për shtatzanin. Qofse flasim për 3 mujorin e partë të shtatzanis, atëhere shtatzana përjeton edhe shumë të vjelura mundime të cilat e bëjnë të pa mundur për zgjedhjen e ushqimit të caktua në ato momente. Në këto raste, në shtatzana ju thojmë, ju lutem, i zgjedhni ushqimin i cili juve ju pëlqen më së shumti, gjithmonë duke mos ikur nga racionet e shëndetshme të ushqimit. Ato zgjedhin ushqimet të cilat ju bëjnë të ndihen më mirë. Ka ushqimet e caktume që provokojnë nauzin apo mundimin, provokojnë vjelljen, edhe kjo ju pamundson mandej qëndrimin në punë apo qëndrimin në ambiente të ndryshme. Ato kanë nevojë për një mbështetje, sidomos sa i përket ushqimit. Çdo herë duhet të ceket se nuk është me rëndësi vetëm pirja ujit apo marja e sasisë të konsiderueshme të karbohidrateve, proteinave, yndyrave, duhet të ceket që këto racione të jenë më të vogla, do më thonë të mos jenë të bollshme, të jenë pjata më të vogla, më të shpeshta, të mos
të ketë një periudhë kohore, për shembull, të ketë një distancë kohore mes mëngjesit, një ushimit mes shujtës, shujtës kryesore, drekës. Gjitha këto janë shumë me rëndësi, do të thonë është me rëndësi kaloria, është me rëndësi proporcioni i kalorive, është me rëndësi koha kur merret dhe është shumë me rëndësi konsumimi i ujit. Gjithsesi, ndërkaq për sa i përket vitaminave dhe suplementeve të ndryshme që i përmendët pak më parë, si duhet të merren ato? Shumica patjetër preferohen të merren përmes ushqimit mirë, po nëse ka deficit në ndonjë vitamin të caktuar, nëna, atëherë çka rekomandoni? Çdo herë ne pyesim nënën, njoftohemi në fillim me nënën, njoftohemi me dietën e saj, njoftohemi me mënyrën e të jetuarit, stilin e jetës, a pin duhan, a pin ndonjë, a konsumon alkohol, a konsumon ndonjë ilaçe tjetër nëse ka ndonjë sëmundje kronike. Gjitha këto ne i marrim në fillim në kontrollat e para të shtatzanisë. Dhe pastaj kur ne kuptojmë që një grua vuan nga një ndonjë sëmundje në moment tin e caktuar ose ka ndonjë mungesë, ndonjë simptom i cili na tregon që mund të kenë ndonjë mungesë të vitaminës, ne shtojmë atë në bazat ditore që ti merr, do të thonë në dozat ditore. Mirë po, ato vitaminat që ne patjetër i shënojmë apo i sugjerojmë që të marrin në acidi folik në 3 muaj të parë, në kohët e fundit ka shumë gratë të cilat vinë edhe kanë mungesë të vitaminës D. Ne shtojmë në suplemente edhe dozë të caktuar të vitaminës D në baza ditore, sidomos në periudhat e dimrit, ku ekspozimi ndaj diellit është më i vogël. Gjithashtu në 3 mujorin e dytë dhe në 3 mujorin e tretë, ku janë shumë të rëndësishme me rritja dhe zhvillimi i bebes, atëherë ne shtojmë suplementet të cilat janë të përgjithshme, të cilat janë në doza të vogla dhe që ndihmojnë gjithmonë, ndihmojnë ushqimin. Ne asnjëherë nuk duhet të shtojmë vitamina të cilat zëvendësojnë ushqimin. Duhet të ndihmojmë ushqimin. Nëse një vitamin minerali nuk merret me ushqim, atëherë ne vetëm shtojmë edhe ndihmojmë pjesën e ushqimit. Mirë pasë se nuk guxojmë të zëvendësojmë atë. Doktoresh, është një shprehje që shumë shpesh e kemi dëgjuar, sidomos në popullin ton. Pra që në momentin që je shtatzën duhet të hash për dy persona. A vlen kjo apo çfarë mendoni rreth kësaj? Absolutisht kjo nuk vlen. Të hash për dy persona është e gabuar. Do të thotë duhet të shtohen kalori, 300-400 kalori të shtohen gjatë shtatzanisë, 500 kalori të shtohen gjatë fazës së gjithënjes. Mirë po asë si të hahet për dy persona. Bebi në barkun e nënës është aq e mbrojtur dhe i merë të gjitha që ka ka nevoj nga nëna pa pasur të një problem. Ajo që mbetet mangut është nëna. Kështu që një të gjitha këto që i shtojmë për shkak të zhvillimit dhe mbarvajtjes së trupit të nënës. Duhet të konsumohet në bazë të nevojave ditore që ka gruaja. Nëse një grua futet në shtatzani me një pesh ideale, e ka një, nëse mund të themi, një luks për të shtuar kaloritë e saj. Nëse një grua futet në shtatzani me një peshë më të madhe, atëherë ajo duhet të ketë kujdes për ushqimet e tepërta që konsumon, sepse çdo peshë më e madhe sa që duhet në shtatzani mund të ndikojë mandej në procesin e shtatzanisë. Përgjithsi. Ndërkaq së fundmi, po e shohim që zakonisht po mbizetron, falni. Po mbizetron kjo kultura e daljes jashtë për të ngrënë ushqim. Gjë që doktorët shpesh nuk e rekomandojnë. E përsa i përket shtatzanave, çfarë mendoni ju që duhet bëhet? A preferohet ato të gatuajnë ose të hanë ushqimin nëse nuk e gatuajnë vetë, se jo domosdoshmërisht duhet ta gatuajnë ato? Mirë po, apo të dalin jashtë të hanë ushqim? Normal, çdo herë ne tentojmë sa më shëndetshëm që është e mundur. Kur them këtë, sa më mirë, sa më shumë që të gatuhet në shtëpi, është më mirë për nënën shtatzën. Në shtëpi, gjitha pemët, perimet të cilat përdoren, duhet të kenë edhe mbajtjen e higjienës duhur, duhet të ruhen në vendet të duhura në mënyrë që të jenë të shëndetshme. Në qoftë se ato gatuhen në shtëpi, konsumohen në shtëpi, lahen në shtëpi, përgatiten në shtëpi, normal që janë më të shëndetshme se sa ushqimet të cilat konsumohen jashtë shtëpisë.
Ndërkaq, me qenë se edhe jemi në muajin e Ramazanit, si që përmendëm pak më herët, atëherë, pa tjetër që na intereson se çfarë duhet bëjnë edhe gratë shtatë zëna në këtë kohë, dhe cilat janë besimtare të fejtë islame dhe duan të agjerojnë e kam pritur këtë. A rekomandohet agjerimi gjatë shtatë zanis? Kjo është një pytje që është shumë që u bë në kohë të fundit edhe është diskutuar në kohë të fundit edhe jo më këtë unicika të gjitha metodat e ushqyrjes së shëndetshme më hiret. Nëse një grua e cila është shtatzën, zakonisht në tre mujorin e parë, nuk është që edhe rekomandohet për shkak të problemeve që i cika më hiret, për shkak të nauzis, për shkak të vjeljes që ka, e ka të pa mundun, ndoshta edhe që ti përgadis gjitha ushqimet të cilat i përmenda më hiret, që ti merë të gjitha kalorit e nevojshme. Mirë po, në qofë se një grua shtatzën mbrin mbas kohës kur është e lejuar me ushqyrin, nëse mbrin me i konsumu të gjitha që i ceka më herët, proteinat ti merr me rregull, yndyrnat, sasinë e konsiderueshme të karbohidrateve, mineralet, vitaminat, ujin, nuk është më rancinë se në cilën periudhë të ditës ti i merr ato. Nëse ato konsumohen edhe mbas kohës së ndalume, atëherë është në rregull. Mirë po gjitha këto duhet, në qovë se një grua dëshiron të agjeroj, duhet të konsultoj mjeku në saj, sepse në qovë se ka ndë një smundje tjetër, kronike, në qovë se ka probleme me tension, në qovë se ka probleme me diabet, a pa tjetër duhet të konsultoj mjeku në saj sa i lejohet të agjeroj apo jo. Do të sot gjdo veprim që kryet në shtatzani duhet të jetë në konsult me mjeku gjinekolog, pa tjetër. Gjithsesi, sepse kemi parë, si thash edhe më herët, pra është mirë që të njoftohen gra e shtatzëna se a bën apo jo. Edhe pa tjetër se cili ras ndoshta është natyrë në vete dhe dalon prej tjetërët. Pa tjetër? Mirë, po nuk e ndaloni jo. Jo, me ndoni që mund të mëra gjotë dhe kësë situatë. Ne mjekët nuk mund të ndalojmë diçka të tilë, mirë, po ne duhet të informojmë. Në qofë se në kohën e iftarit, përgaditë të ushqim i bollshëm edhe ajo e konsumon, mbas ta i konsumon sasi të konsiderueshme të lëngjeve, nuk e lën trupin me u dehidru, nuk e lën trupin me i pas mungesë të vitaminave, të mineraleve, të ushqimeve të caktuar, do të sot në qofë se ajo mbrin ta menagjoj atë në kohën e lejuar, që e ka, atër është në regull. Me rëndësi është që ti përcjell simptomat, nëse ka vjellje, nëse ka nauzin, nëse ka kokdhimbje, nëse ka lodhje, nëse buzët i thahen nga dehidrimi, nëse ka urinim më të pakët. Të gjitha këto janë shenja të cilat tregojnë që trupi i tyre nuk po duron më dhe duhet ta ndërprejnë. Mirë po në momentin kur ato janë mirë, kanë energji të vazhdojnë ditën me ushqimet të cilat i kanë konsumu në mbrëmje, i kanë marrë gjitha kalorit, atëherë nuk është ndaluar. Ne vetëm duhet t'i informojmë që çka është e rrezikshme për trupin e tyre. Dhe në momentin kur ato shohin ndryshime të cilat kanë deviju, janë diçka ndryshe nga normalja, duhet të lajmërohen te mjeku në mënyrë që të trajtohen ato ndryshime më herët. Dhe të mos futen në ciklin e mbyllur ku atëherë nuk ka trajtim. Do të thotë, nëse merren me rregull, në kohën e lejuar gjithçka është në rregull. Doktoresh, faleminderit shumë që falet pak edhe për këtë temë, sepse pa tjetër që ju intereson popullatës të dinë me qenë se dhe jemi në këtë muaj. Dhe po tentojmë që për mes këtyre intervistave paka shumë të informojmë, si që thate dhe ju mirë po edhe të vedisojmë se qëfar duhet të bëjmë. E dishtë edhe diçka me cikë, rinia e ka kuptu që ka është fasting, intermittent fasting, janë duhet përdur shumë. Mirë po, në kohën kur ata e përdorin intermittent fasting, ata konsumojnë lëngje. Kjo është me rëndësi, ata e zëvendësojnë lëngjet. E gjatë kohës e agjerimit nuk du të konsumohen asë lëngjet. Mirë po, gjdo herë du të aketë në konsiderim që se mbrin me pushu mjaftushëm, me kry gjumin mjaftushëm, edhe me marë sasi të konsiderushme të lëngjeve, edhe pas iftarit, atër është në regullë. Vetëm mësle të rëzikohet shëndeti i gruas shtatëzën. Gjithësëse, pra ndaj praj është rekomandushme që
Bën kontrola të vazhdueshme dhe ndoshta në konsultim me ju vetë vendoset se çfarë të bëhet. Patjetër, nëse ka tension në lartësie, nëse ka sëmundje kronike, patjetër që duhet me pasum në kontrol gjitha këto. Pastaj nëse një grua ka nevojë të merr ilaçe brenda ditës, për shembull ne kemi hasur shumë gjatë këtyre ditë kur femrat kanë refuzuar trajtimin për ndonjë sëmundje të caktuar. Për shkak të muajit agjerimit. Në këto momente, pacientit du të informohet se cilat jo në rezicet. Pastaj, a i vendos, a do të ndërpret trajtimin apo jo? Gjithsesi, sepse në fund të ditës është drejta e pacientit të zgjidhë se çfarë të bëjë. Mirë po, pa tjetër që në momentin që është atëzën, edhe dalon pak sa situata, për shkak të përgjithsisë. Pa tjetër. Kështu që unë ju falenderoj shumë edhe një herë, që ishte këtu zbashku me neve, ishte knatësi për mua që ju ndërvestoj edhe këtë herë. Faleminderit. Që jemi herave tjera. Çdo herë, faleminderit.